Rritja e pagave dhe e pensioneve sigurohet nga shkurtimet e shpenzimeve të administratës. Kështu siguroi kryeministri Sali Berisha në takimin e përjavshëm me deputetët e Grupit Demokrat, të dyja këto shtresa duke hedhur poshtë do deklarat se një gjë e tillë do të ishte e pamundur. Numri një i qeverisë garantoi se borxhi publik, deficiti dhe inflacioni do të ruhen në kuotën e përcaktuar. Edhe këtë vit do bëjmë shkurtime. Do bëjmë shkurtime në shpenzimet e administratës, sigurisht, dhe do mendojmë për rrogat dhe pensionet. Simjet duke filluar nga buxheti i kryeministrisë, të gjitha institucioneve tjera, do ketë një shkurtim shpenzime në mënyrë që të garantojmë projektet e mëdha, të garantojmë rritje rrogave dhe pensioneve, të garantojmë treguesit makroekonomik si të jemi zotuar. Kryeministri Berisha i është përgjigjur dhe akuzave të opozitës se vendi është përfshirë në krizë të thellë ekonomike. Duke e cilësuar si një krizë imagjinare të opozitës, Berisha tha se modeli ekonomisë së vendit është funksional. Përkundër këtij realiteti, kanë qenë dhe vajet e kollagjerëve të krizës, një përpjekje tërësisht e pabazuar, e bazuar në keqdashjen dhe jo pa dije, për të nxirë, për të paraqitur realitetin ekonomik të Shqipërisë ashtu sikur nuk ishte, kur dolën dhe shpallën se Shqipërinë e pret kriza greke, një keqdashje dhe zemërliksi e shkallës më të lartë, dhe është për të ardhur keq. Këtë e bën opozita e miliardierëve, është opozit me defekt. Është opozit me defekt mbasi komunikimi me realitetin është gjë e më vështirë për te.